Përshëndetje të dashur bashkëdhetar shqiptar kudo që ndodheni, si gjithmonë u kam thënë, shqiptarë ndodhen në gjithë botën. Kanë ikur pas 90-s. Por aman 97% të shqiptarëve janë përzerë nga Shqipëria. Shqiptarët e mi u kemi thënë gjithmonë do arrestohen. Kemi bërë qevërinë teknike, shumë njerëz më shkruajnë po kur. Dashur shqiptar, erdhi dita juaj. Erdhi dita juaj e gëzimit, arrestimet fillojnë, po thuaj që sot. Ne çdo natë u kemi thënë dashur shqiptar se dy partit janë së bashku dhe shkaktar që ka qenë deri më sot Edi Rama e shkaktar Berisha. Për arsye Berisha e ka mbajtur në fuqi. Dashur shqiptar, me them troq dhe drejt. Unë me ju jam drejt për drejt. Vërtet quhet kryeministër Edi Rama, po ju keni patur kryeministër Sali Berisha. Deri në këtë minutë që unë flas. Ata janë shkaktar që asnjëherë nuk janë bërë zgjedhje realitet. Ata janë shkaktar që janë marrë nga rruga, janë bërë ministra me pasaporta greke e të gjithë. Domethënë, këtu ka arritur spionazhi që u ka shtypur për 35 vjet. Por erdhi koha, vërtet kohat janë të këqija, sepse lufta e tretë ka filluar dhe do filloj shumë shpejt, e përgjakshme, por jo në Shqipëri, jo në kufin tonë, jo në Shqipërinë me kufi natyror, jo në Kosovë, jo në Maqedoni, jo në Maltëzi. Po ashtu ne do marrim dhe Çamërinë. Atë Çamërinë që më 44 vargu ishte nga toka me bukur e Çamërisë deri në ulliqet e Vlorës, duke vrarë, duke therrur shqiptar, duke qarë me bajanet gratë që u nxirrin fëmijë. Pra krimet që janë bërë, i ka historia dashur shqiptar, disa që janë të vjetër në moshë nga 80-90 vjet e kanë parë me sytë e tyre kur i kanë marrë prindrit e tyre. Pra, ju shihni një foto dashur shqiptar, foto është e djeshme. Ne u kemi thënë dhe gjithmonë kemi paralajmëruar Edi Ramën, sepse Edi Rama e ka tepruar shumë. Vërtet ai ishte në publik quhet kryeministri Edi Rama, po siç e thash më parë, janë disa të tjerë që e urdhojnë Shqipërinë. Kryeministri ju e keni Sali Berishën. Pra, u do thoni pse e kemi Salin Berishën? Bën demonstrat me bezin, asnjë nuk arrestohet. Djeg, asnjë nuk arrestohet. Bllokon rrugët, asnjë nuk është arrestuar. Bllokon bashkinë me goma duke djegur, asnjë s'është arrestuar. Pra, kryeministri është Berisha. Vërtet ishte Lulzim Basha, ai ishte kukull. Siç e muar Lulzim Bashën nga spionazhi që bente e mani me në shtëpinë e Verdhë. Pra, ata kanë qenë aty në spionazh në ndihmë të serbëve për dëmtuar kosovarët, domethënë shqiptarët tanë. Pra, të hidhemi se nuk kemi e shumë kohë, që kam shumë njerëz që më presin, por të hidhemi në fotografia që foli Edi Rama. Në kjo foto, kjo tregon shumë gjëra, dashur shqiptar. Tregon acarimin e Edi Ramës, sepse Edi Rama dukshe aty tamam se kur kishte dalë nga çmendimi. Sepse mendonte, duke folur, mendonte se ku ishte dikur në Paris. Mendonte se ka mja vite, po thua 20 e ca vjet, ka qenë kryetari i bashkisë, ka qenë ministër në kohën e Nanos i kulturës, 13-14 vjetër quajtur kryeministër dhe kujtonte dikur kur ishte i lirë në për Francë, mbrithe në për rrugët, lashe në për det, me lakuriq, pa lakuriq, domethënë ishte i lirë. Mendon se ka vite 20 e ca vjet duke vjedhur, duke pasuruar, që s'kishte parë para me sy, i maste me Metrokup, Flori sa të duash, bashkë me zonjën e tij shëtiste në për Evropë, tamam ja kishte kaluar dhe mbretit Zok.
Pra dashur shqiptar, kjo është fotua. Kjo është fotua, me thënë hapur, fotua e kriminelve. E hajdutve, kriminel ordiner, se nuk janë kriminel trima, këta janë ordiner. Se këta po t'ishën trima, këta janë pa fe. Si, për shembull, Edi Rama i ndronte gratë me Blendi Quqin. Ja, këtë kategori keni patur dashur shqiptar, ordinerë, më të ulë që ka patur historie e Shqipërisë. Por të dalëm, unë kam thënë, Edi Ramës, që t'i hejte urgjent ministrat që ka dhe të përfundojmë në qeverin teknike. A i veprovi dje. Por, Edi Rama e ka letër për të hequr Niko Peleshin, a i duhet pa marrësi se ka thënë në përdhem, po se ka thënë hapur, Nikon Peleshin, Tauland Ballën, Ulsin Manja, Blendi Quqi, edhe sekretaren e shtetit, që është Spiro Pali. Por Spiro Pali në hoqi, por do hequr dhe këta nga parlamenti. Pra dashur shqiptar, Edi Ramës i ka ngelur të fundit që da i bëj gati ne, duhet të mbledhi parlamentin dhe të bëj ligjin që mos ta mundoj shumë ne për 3 muaj qeveri teknike, që të bëjnë votat të jenë të lira. Dhe ne do zgjedhëm 80 deputet dhe 41 senator. Pra, dashur shqiptar, kjo ditë të fundit që keni këto ditë, dhe deri me 15 të muaj që të vi, do shini të gjithë të arrestuar. Do shini të gjithë të lidhur me keme me duar, pamarësisht se sekretarja Zvendës kryeministrja ishte e larguar, ka erdhur sot, pra nuk ka rrugdalje, unë i kam thënë, më mirë t'ishe dorëzuar e më përpara, është më mirë. Kudo që të vej, edhe atje ku vajti, i thanë nuk të mbajmë dot, për arsye se unë u kam thënë dashur shqiptar. Amerika është me ju, Gjermania është me ju, Austria është me ju, 2 shtetet e Evropës që janë më të fuqishme, që janë gjaku jonë, preardhjen tonë kanë edhe ata. Ashtu u them edhe për Amerikën, pse ka preardhjen tonë, presidenti parë, George Bushi, 4 Lincolni kanë qenë shqiptar me gjak shqiptari. Pra Amerika është me ju, dashur shqiptar. Amerika do t'i përfundoj, kur them Amerika, unë që jam ullur këtu në këtë tavolinë, kam shumë kohë në Amerikë, emisioni tim do përfundoj kur Shqipëria të behet, inshallah këtë behar, e si që kam thënë bashkë e dofta me mbarimin e Ramazanit, behet qeveria e re të shkojmë në përzyra. A here do t'jetë dita e lirimit të Shqipërisë, ajo ditë do t'jetë që të gëzoj shqiptarët, që të shoj një ditë të bardhë, për arsye ka 82 vjetë që sytë e tyre nuk kanë pushuar si qari. Ju mund të shihni shumë gjëra në kohën e komunizmit, dashur shqiptar, si punonin shqiptarët si sklevër. E sklevët nuk lëronin, dashur shqiptar, besa ti dhe vend të baktive që i vej, që i thonë në fjallën shqip që, do me thënë bual o bakti o që hiqinin, dabalukun, kur lëronje në parcel, mund të shihni 5 gra, tamam, i shikoni vetë, dashur shqiptar. Ja pra, qa bëni shqiptarët për para. A e shihni, janë 5 gra, dashur shqiptar, janë vënë në formën e baktish. Tamam, animal, bakti, do me thënë heqën, lërojnë, ja pra regjimi komunist sërbë, që i vravi shqiptarë. Ju do të shihni, dashur shqiptar, Tepelenën, pamarësi se unë kam qenë 1 vjet në atë kohë në Tepelen, por do të shihni vetë, dashur shqiptar, si është Tepelena. Kjo është Tepelena, ta shihni fare mirë, këtu ishën flinin njerëzit, do të shihni si janë për krevat, policia, shikojnë vetë, dashur shqiptar. Edhe Gjermani nuk i kishte, e Hitleri nuk i bëri këtë. Ja pra shqiptarët si janë, i shihni?
shtemën e ujit. Shikoj njerëzit si bakti, të janë gjithë të sëmur. Shikoj njerëzit që janë shtrinë nga malësia, që kapele bardhë, malësorët, trimat e malësisë, të mirditës, të pukës, të dibrës, të kuksit, të gjithë ishen këtu të intranuar, familjet më të mira që ka patur kombi i Shqipërisë. Gjyshrit e tyre këshë luftuar me sërbët, me shpatë në dorë që kone e Skënderbeu. Pra, shko policia sërbe, amarësisht e ishe polici shqiptar, tamam si sërbët. Pra, dashur shqiptar, kemi vojtur vërtet, s'kemi parë një ditë të bardhë, mund të shikoni fotografi të tjera me radhë, kalamajt në përkampin të intrenimit, Gjotela, janë shqiptarë, dashur shqiptarë. Shikoni edhe fëmijët, pa marësi, shikoni fëmijët. Pra, nuk u them shumë gjera, që kur i shoh këto, mua më kujtojnë dashur shqiptarë, që kam parë me sytë e mi. Ishim 1800 në Shtyllas, 1800 vinin në apel, arrinin sa nuk ngarkonin dot, e nuk vinin dot këpucët, iknin zbathu me vrap që brinte bilbili, të rrethuar me tela. Ja pra shqiptar, fëmijët e patriotëve, shiko dashur shqiptar, mosha, 10 vjet, 11 vjet, do shikoni tjerë, kalamajt, si janë të rrethuar me tela. Shikoni dashur shqiptar, kalamajt të bukur, pe race, pe familjet më të mira të Shqipërisë, rrinin me tel me gjemba, në përkampin të intrenimit, në përburgjet, që nuk dua të nxjerr shumë në përburgjet. Ne i kemi me qindra dhe me mira foto origjinale të dashur shqiptar. Pra, ja pra shqiptarët si kanë qenë, familjet më të mira që ka patur kombi i Shqipërisë. Familjet më të hidhura, familjet më ordinere janë për 35 vjet dashur shqiptar. Ja pushkatimet. Ja pra pushkatimet. Shqiptari vriste shqiptarin. Ja pra, shqiptari vriste shqiptarin. I ishte urdhi sërbit. Automatik u kërciste, vriste shqiptarin. Ashtu si na vrau ne të dashur shqiptar, që kur e muar rrugaqëria, që kur e muar Bukarenjt, që ishën bashkëpunonin me sërbët, me grekët, me shtetin, me Francën. Pra, këta njerëz u veshën, këta njerëz vrisin shqiptarë, këta njerëz vran patriotët. Më në fund, nuk dua të nxjerr, kur vran Kadri Azbin, vran Beqir Ballukun, gjyshin e kësaj Ballukut, pra hanin kokën njëri tjetrit. Pra, fëmijët e tyre e muar në dorë, fëmijë, se ata nuk u vran të dashur shqiptarë që se donin komunizmin. Balluku me shok, Kadri Azbiu, Mehmet Qeu, që u vran, Petri Dume, nuk u vran se s'donin komunizmin. Ata e duke vrarë, e mbyllin grushtin rroft komunizmin. Ata u vran për karrike, ata u vran sepse sistemi komunist ishte organizim për shkatërim. Mblidhshin natë ditë këtë do arrestonin. Nuk ishe me raca jonë, nuk ishe me familjet intelektuale për të arrestuar, po kishe ngelur vetë ata që na vranë, që na bënë, më në fund i vranë dhe ata. Pra, kjo ishte historia. Eliminuan Shqipërinë, eliminuan dashur shqiptar, kurse 35 vjet në vojtje, 35 vjet nga mizat e kalit, nga shqip folsit, nga spionët sërb, nga spionët grek, nga këta palo spion që prindrit e tyre dhe këta vetë që kanë moshën, dëgjonin mbrapa dyerve, dëgjonin mbrapa dritareve, dëgjonin në Chelsea, në vrime Chelsea, qa bizitonin që shqiptarët i kurdisnin, gjoja flisnin kundra qeverisë. Dashur shqiptar, prisin njerëzit bukë në radhë, rrishin për bukër, e zinin 200-300 veta në radhë, nuk e kanë fjallën për ne të intrenuarët, e kanë fjallën për Tiranën. Tu të shikoni një foto
në Tiranë ne hamin bukë të zezë, dashur shqiptar, kurse në Tiranë hanin bukë të bardhë. Po shikoje, si shëreshti në Tiranë. E pra, si u kam thënë që tërë Shqipëria ishte kam, ja pra e Tirana, pa mërsi se ne kishim bukë pemisrit zeza, këto janë simite të bardha. Po shko, në radhë, ja me syze ky është i ministrisë, ka vajtur atje të dëgjoj çfarë thonë njerëzit për bukë. Ja pra, ky nuk duket që është i dërmuar nga regjimi, ky është me syze. Ja pra polici kush tjetër me kapel. Pra dashur shqiptar, prisin njerëzit në radhë. E bën Shqipërinë kam për qëndrimi. E bën Shqipërinë e veshur me të zeza. E bën Shqipërinë ta eliminonin komplet. Shqiptarët menduan një ditë të bardhë. Menduan se erdhin e 10-ta. Pavarësisht se Amerika me politikën e saj me ne u hap në ambasadat që s'u vra asnjëri. Por mendonin se do vinte ditë e bardhë. Pra, përsëri, kush u fut në dy partit anti-shqiptare, prap të njëjtit njerëz. Kush i mori tregtit, po ata shitës që ishin. Kush i mori shtëpit e mira, po ata oficerë që ishin. Sepse kampet e trajnimit s'kishin gjë tjetër vetëm tela. Të burgosit s'kishin gjë tjetër vetëm pantallona e kominoshe të coptuara të grisura. Pra, dashur shqiptar, ky Edi Rama që shihni sot, kur bënte mbledhje Berisha mbledhje në stadium, në atë që ka bërë dhe drejtiri pallate që është në gjyq. U mblodh shqiptar, e dini një ditë të bardhë, këto i kam evidente, i kam fotografit, i kam të incizuara. Edi Rama atë ditë ka thënë një fjalë që shumë të rregull. Edi Rama doli në megafon e i tha Berishës, nëse doni të bëni partinë demokrate, të mos ketë asnjë antar partie. Edi Rama nuk ka qenë antar partie, dashur shqiptar. E i tha Berishës, Berish, duhet të hapën burgjet, a here ka parti. Berisha i ktheu përgjigje, atë janë anëmik tonë. Do me thënë, të burgosit ishën anëmik. E pra, ja, këto janë parti. Edhe Edi Rama u largua. Edi Rama me mirë të qendeju në Francë, në për rrugët, ka qenë në burg, për vjedhje për bukë. Por, e sual këtu, e nga të ruan, u bë ministër, këta bashkie, filloj vithte, si që vithin ata, filloj të vithe me qantë, para, filloj të vithe me thes, filloj të vithe i mbante në krah, filloj të vithe me makinë, mbushte makinat komplet. Pra, u bën të njëjtë kategori. Unë i kam thënë Edi Ramës dhe i them përsëri sot ndërmjet televizorit. Edi, nuk ke ku vetë. Ka ardhur të kemi ne në dorë, shqiptarët kanë dorë. Ne i kemi të gjithë bazat me çdo vend të botës. Nuk të pranon njeri strejim. As ty, as Berishë, as një, as organizator të Berishës që janë minuta për të arrestuar. Absolutisht s'keni ku vini. S'keni ku vini. Dorëzoni të gjitha, ne i dim ku i keni. Sidomos Edi, nesër në mëngjes, or të henën, që do vini në parlament. Largohe automatikisht, kemi thënë, Niko Peleshin. Largohe automatikisht Tauland Ballën, Ulsi Mane, Bledi Quqin dhe Spiro Palin e largove. Por duhet i largosh të gjithë. Dhe me njerë, nëse ti mendon si që mendonje me 90 jeshin, që i the Berishës, duhet që të na çlironi ne. Mblidhuni dhe thoni do ketë me qeveri të re, me president, që na të mos humbasim ne kohën për 5-6 muaj për qeverin teknike. Dhe t'jenë votat të lira. Dhe t'jetë me president dhe me kushtetut amerikanë. Sepse për 3 muaj të dashur shqiptar, për këta i themi Edi Ramës, ne kemi, unë akoma jam në aja, ne kemi anë dhe ben. Unë mund të vinje në parlament, kishe drejt të vinje.
por s'dua të vete para hajdutëve, para rrugaçve, para atyre që do t'i shinin në burg, duar e këmbë të lidhura duke punuar, duke coptuar ju dashur shqiptar. Pra erdhi koha Edi Rama. Nuk ka me qeveri. Nuk bet qeveria me grek, se kam thënë më përpara, e hoqe mrem, me ministër të mbrojtjes me grek. I ke grek në shumë vende, i ke rus që i din fare mirë. Pra, Edi, të pash që flis një i hidhëruar, të pash se kështë mendje fare, edhe ju drejtore atyre e the vetëm unë kam gabim, po edhe ju kini. Po si mos këtë Gjafa gabim, po si mos këtë Gjafa, Fatmir Gjafa, i ke shëgon një drejtje në sytë. Pra, Edi Rama ti parashikon dhe mendon e ëndra jote është tua me vete që duke shkuria akoma në rrugët e Parizit. Po jo, i e drejtim burgut, drejtim të keqes, të hidhur, që se ke parë një historinë tënde. Pra, mblidhe parlamentin. Na bilet si ne, para se të neve të mos u masim kohë. Bëj ligjin, me këtë kushtetut amerikane, jo këtë kushtetut bolshevike, me këtë kushtetut amerikane, me 80 deputet, 41 senator. Ne qeverinë e kemi kryuar, Edi, ti e di fare mirë, di shumë mirë bile, ti e di mirë, zonat kur flas, ti e shëgon, jo vetëm ti, o sali me shok komunistët, e shgojnë tërë, bolshevikët, por unë su kam armi që ju kam në gjep, ju jini shumë të ullë, unë kam armiq disa nga Evropa. Por erdi koha e bashkimit të Shqipërisë, shqiptarët e mi, erdi koha të shihni fëmijët tuaj, ata fëmijë që hynë në për ambasada, ata fëmijë që hynë në për vapore, ata fëmijë tuaj skelet, mund të shihni e fotografin, ata fëmijë që hidhshin në det në Itali, hidhshin nga lartë, vriqin o zvriqin, e ata nuk e dinin jetën e tyre. Shikoni vetë, unë anëzora mbrëm, përsëri sot të rikujtoj, përsëri më 6 do t'i nxjerr, që t'i shikoni fëmijët tuaj, që të shikoni si prindërit tuaj punonin si kafsh, lëronin si kafsh, punonin natë ditë në për kooperativa dhe minin $80. E pra, ja këto nena kanë punuar si slaver. Shqipëria të dashur shqiptar ka qenë kooperativ dhe ferm. 97% ka qenë. Edhe qytetet që ishën nga Tirana do vinin të mblidhin tallin në fermën e Sukthit. Do vinin të mbillin vresh. Pra, kudo ishte ferm e kooperativ të dashur shqiptar. Pra, të arrin të marrën ato nena që kanë vojtur, që kanë rritur fëmijë me bukë thap, dhe të marrën $80-100 dhe rrugaqëria, të marri para me metro kup duke matur, e janë të dashur shqiptar, $1 bilion kesh që do t'i kenë shqiptar, disa dofta bëjnë talje me njëri tjetër. Na ka erdhë Pilinçi, ka dalë disa rrugaq në YouTube, e thonë, ka ardhë nga Amerika, e do t'u japi shqiptarëve vila është mashtrus. Dashur shqiptar, unë jam Pilinçi. Nuk jam mashtrus. Unë kam erdhur këtu të bëj Shqipërinë. Pilinçi e ka më Terezi, shtëpinë e tij, familjen e tij, vëllezërit e tij. Pilinçi ka sjellë mbi 60 familje Pilinça në Amerikë. Unë kam erdhur për kombin tim. Unë kam erdhur për këto që punoni si slev, se kam qenë vetë slev. Unë kam erdhur për atë kampet e intrenimit që ishën të rrethuar me tel. Unë kam erdhur për atë fotografi që e pat atje, pate një fëmijë atje, 11 vjeç. Pra, të dashur, është një fëmijë atje. Shëgojnë mirë atë fëmijën, dashur shqiptar. Atë fëmijën me këngjan. Pra, të dashur shqiptar, shëgojnë fëmijët e tjerë në kampin e intrenimit.
Ja pra, shqiptarët janë. Pra, pilin që ka erdhë që tu japi dashur shqiptar, hotel, vila, gradis, i kanë shqiptarë. Nuk do të ketë i huaj në tokën e Shqipërisë, mja në coptuan. Edhe muzikën që kemi vend, këngëtorin më të mirë që ka Shqipëria, që e thot për Evropën që na coptovi, ajo Evropë, ajo Francë, Englezët, do të shojnë çfarë do t'u njaj, është me orë dhe me ditë. Pra dashur shqiptar, u lajmëroj e janë i sa më parë të regjistroheni për të zënë vende. Për të zënë vende si ambasador, polici, FBI, inteligenca, të shqiptarët din nga 4-5 gjuhë. Ne e kemi në dorë, ne e kemi krijuar të Evropë. Napoleoni ka qenë shqiptar, gjak shqiptar. Për këtë na ka inat Franca, se Napoleoni kur e mori në dorë i kositi të gjithë. Kjo ishte qëllimi që e izoluan në ishull. Pra, shqiptarët janë trima. Shqiptarët kanë qenë kudo, bretër, kryeministra, ministra, general, me të gjithë botën, me ESAP dhe në Amerikë. Generali mbi famsh, George Washington. Erdhe englezët për ta marrë Amerikën. George Washingtoni, me fuqinë e tij shqiptare, me gjakun e tij, i përzuri dhe sot quhet Kanada. Erdhë francezët për ta zënë Amerikën, përsëri generali me forcat e veta e shtyi dhe e bashkovi bashkë me englezët. Edhe sot Kanadaja është gjysmë engleze e gjysmë franceze. Ja pra dashur shqiptar, kjo është englezë që duan të coptojnë. Ju e dini mirë dashur bashkëdhetar shqiptar, kur u bashkua Evropa, englezët kishin qef edhe mendonin, mendje mëdhenj, mendonin që të ishte kryetari i Evropës. Po mbasi e pa që Gjermani e mori fuqinë dorë, englezët bishin ndërshal dhe u shkëputën nga Bashkimi i Evropës. Po ashtu dhe Franca, që si vjen mirë. Po jo. Unë kam thënë dhe u them, dhe këto ditë Gjermanët e kanë vënë në lëvizje për çdo gjë në Shqipëri. Gjermanët e lajmëruan Edi Ramën, Edi thanë, s'ke më vend në Gjermani. Jam prerë kufin më të 4 anë, sepse Gjermanët u kam thënë, kanë bërë dhe burgun afër Shkodrës. Pra, të dashur shqiptarë, 2000 që kemi Gjerman dhe Austria. Pra, kjo ishte që erdhi princ viti, jo për të grabitur, për të mbrojtur Shqipëri, kemi gjallë sot. Por të dashur shqiptarë, ka ardhur koha e realitetit. Ka ardhur koha që të shihni fëmijët që keni jashtë shtetit, që i pret nëna në dera, që e merr letrën nëna nga Amerika, nga Evropa dhe e lexon me dorën e vet. E shikon letrën sikur shikon fëmijën e tij. I kujtohet nënës kur punonte në kooperativë zbathur. Ja pra dashur shqiptar, do shihni foton e nënës të ulur në balkon dhe nënës tjetër duke hapur letrën që ja dërgon biri i saj që s'vjen dot. E puth letrën. Ja pra dashur shqiptar, shikojeni me vëmendje. E puth letrën nëna, letrën që i vjen nga jashtë. I thot i biri nuk vi dot, muj nën, që është në punë, punon 2 punë, se sot është bërë me punë, a i që është dembel, ngelet rrugve. Ja pra nëna. Ja pra nëna tjetër, që ka vdekur, me shtëpi të prishur, kurse këta kodosha, këta rrugach, këta anti-shqiptarë, me vila, me vapor privat. E pra ku ka rritur? Pra, shqiptarët e mi. E një foto po të regoj, do t'i shini e njëherë në vapor si hidhen nga vapori. Ata fëmijë mua më ka dërguar me mira letra kam. Që i dërgojnë nga Italia, nga Evropa, nga Franca, nga Amerika, që duan të kthehen, të shohin prindrit e tyre, ose të vend të hedhen një trëndafil, një lule në varri nënës, në varri babës, që su ngop me ujë e me bukë, as baba, as nëna, sepse qeveria është qeveri tradhëtare, qeveri që i ka vrarë njerëz, që u argëzon shtëpit, a e shihni në Bregdet, në Shkodër, a e shihni
me tokën e tyre për 400 vjetë, akoma kërkojnë të amarë. O shqiptarët e mi, erdi koha dhe unë u thres, e janë njësa më parë, të shkojmë në qeveri, të shkojmë në zyrat e reja, jo në ato zyrat që janë, po do vem në të tjera, ato do lyre me aqit, se akoma bjener të qelbur, bjener anti-shqiptare, bjener hajduq, bjener kriminel që ka vrarë shqiptarë. Shqiptarë, unë nuk kam thënë, ditën që ne shkojmë, ne hapëm burgjet e Shqipërisë. Ne marrëm burgjet që janë në për Evropë, i kemi bërë me disa shtete. Ditën që shkojmë, ne i sjellëm në Shqipëri. Ata janë bijtë e shqiptarëve, ata janë luftarët e shqiptarëve, ata janë shpresa e kombit. Pra, dashur shqiptarë, shëgojeni edhe futeni në tru. Ja, pra këta shqiptarë, këta janë në për rrugëve të botës, këta qajnë, këta dërgojnë letrat, si asaj nene, këta i dërgojnë letrat, nena put letrën, dhe e mendon se është djerës e djalit, dora e djalit, që ka rritur me bukë thatë, që ka hypur në vapor, kocke lëkur. Pra, dashur shqiptar, e di që keni mend dhe arestime, do arrestojnë gjithë. Balluku është minutën, jo vetëm Balluku, po thuaj, i gjithë pedeja udhejse të tyre për 35 vjetë, ndoka si kanë emër, Saliu, familje ti, familje Edi Ramës, pra, do arrestojnë të gjithë. E njeri i themi Edi Ramës, nesër të henën, pas nesër kur është, Niko Peleshi largoj urgjent, sepse është gati për të arrestuar. Ka ulan Ballën, Ulsin Manën, Blendi Quqin, që e një fare mirë, Blendi Quqin, që e një keni kohë të dy, një kategori, Spiro Palin që s'ka lënë gjë pa vjedhur, ti e di fare mirë kur ishte drejtorisht e përgjithshme e kufive, e postave, ti e di vetë si Vërshleu vajti tha, unë do të behem kryeministre. Pra e hoqe të lajmëruam, e hoqe. Pra urgjent, sepse duan të zinin vendin, ti e kuptove shumë mirë, por Edi Rama njëherë thash, i që urgjent ta, se këta nuk janë shok të tu, ta njërës ordinerë si ty, ta e kthejnë fjallën, sidomos Peleshi ka firmosur në Amerikë që sa të vete, të gjithë do t'i japim, do t'u heqim imunitetin. Pa marësi se a i ka vjedhur Korçën, s'ka lënë gjë pa vjedhur, ka qenë kryetar bashkie, ka qenë njeri që s'ka patur këpucë, ishte zbathur me atlete kineze, edhe erdhi dhe është bërë milioner, dhe fëmijët e ti janë jashtë, studiojnë jashtë, kanë vila jashtë. Pra, si a i janë të gjithë. Pra, të dashur shqiptar, miru pafshim në orën 6, përsëri, do keni prapë shumë të reja, ju ishini, gazetarja është pregatitur, më lajmërovi, do vi në orën 6 këtu, nuk e di çfarë ka për të thënë, unë do kthej përgjigjen origjinale, unë nuk kthej përgjigje me telefon, po kthej përgjigje origjinale. Dhe dashur shqiptar, unë e di dhe si të përfundoj Shqipëria dhe Kosova. Pra, një Shqipëri me kufi natyror që ta gëzojnë. E di që keni dëshirë të vini në Tiranë nga gjithë kombi i Shqipërisë. Do vini në Tiranë. Do vini në Tiranë të mbushen bulevardet, rrugët, duke qeshur, duke gëzuar, duke takuar njërin tjetrin, duke përqafuar policat janë slevë, që marrin $6, duke takuar me shokun tënd që ka ikur ka 30 vjetë jashtë atë dheut tënd, do përqafohesh me motrën që i një zënë për çështje pasurie, është bërë qëllimisht 7500 njerëz, do të mini pasuri çdo njeri që e ka pasurinë. Aq pasuri ka në Shqipëri dashur shqiptar, sa s'do ngelet njeri pa hotel, pa vilë, pa pronë. Të gjitha janë pronat tuaj, nuk dojnë me pronat e ministrave, e rrugaçve të Evropës, të Bashkimit të Evropës. Jo, janë të shqiptarëve. Dhe vetëm shqiptarë do jetojnë në këto dhe askush tjetër. Miru pafshim në orën 6. Roft flamuri shqiptar së bashku me flamur amerikan të kryqëzuar. Ta dy flamur dashur shqiptar, mbani më shtëpi.
e bekoft Zoti tokën e Shqipërisë që e kanë vjedhur, e bekoft tokën e Amerikës, një tokë e bekuar. Rroft Shqipëria jonë së bashku me Amerikën që do quhet shteti 51. Mirupafshim në orën 6.